7 ushtarak të repartë të ushtarak në Zallëher, tre prej të cilëve u vënë në pranga. Po etohen në ndyshimet se shpërdoruan detyrën duke lejuar që në territorin e kësaj baze ushtarake të kultivojë drog. Gjatë aksionit policia zgjisoi 125 rrin kanabis sativa dhe arrestoi tre ushtarakët, Grabon Zmullaj, shef seksioni i sigurisë, Rustem Koçi dhe Gentian Zhurda, specialist sigurie. Katër të tjerë me detyrë komandant dhe zëvendës komandant reparti, magazinier dhe specialist, po procedohen në gjendje të lirë, po me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Duke përmendur se për një javë u angazhuan 6000 forca policie në të gjithë vendin gjatë operacioneve anti-kanabis, ministri i Brendshëm Tauland Balla tha se lufta ndaj kultivimit dhe trafikimit do të jetë sistematike. Deri në këtë moment janë zgjisuar 17000 rrin kanabis, njoftoi ministri i Brendshëm mbi angazhimin e policisë në këtë mega operacion. Ministria e Mbrojtjes urdhëroi pezullimin nga detyra të gjithë personave përgjegjës në repartin ushtarak të Zallëherit brenda në territorin e të cilit u gjetën 125 bim kanabisi. Menjëherë janë pezulluar nga detyra të gjithë personat përgjegjës. Dënojmë me fort çdo aktivitet të kundraligjshëm dhe inkurajojmë organet ligjzbatuese të bëjnë detyrën në çdo rast, thuhet në një reagim të Ministrisë së Mbrojtjes.